Ishte dashur, jemi rikthyer tani në studio për të filluar bisedën me mysafirët e ftuar. Siç ju kemi parlemëruar në programin e mëngjesit, sot do të hapet festivali Hapu. Ne I kemi sjellë në një ambient të mbyllur, mirë po që do t'ju vizitojmë aktivitetet të cilat do t'i kenë në ambient të hapur. Do të flasim me Angie Dight, artiste dhe regjisore nga Glasgow, Skotlandës, pastaj do të flasim edhe me Flutura Qelaj, që është pjesëmarrëse në këtë festival, dhe Armen Zeqiri, aktor, e që do të jetë pjesë e festivalit me një performancë shumë të bukur, për të cilën do të na flet pak më vonë. Mirëmëngjesi, good morning and welcome. Flutura, do të filloj me ty, me qenë se je pjesë e këtij festivali që nga fillimi. Është edicioni 3 me radhë. Po besoj se gjithçka është gati, me aktivitetet të cilat ju I keni menduar të realizoni përgjatë këtij edicioni. Po, festivali pra është një festival shumë unik edhe merr pak më shumë kohë me shpjegu edhe çka është nështë poenta e saj. Do të thonë festivali është për artin e hapësira publike dhe na kryesisht fokusohemi në për performanca dhe në për do me thonë në për artin e për hapësira publike dhe pak a shumë e kanë atë faktorin cilin një njeri që veç është tu ecë diko në për qendër I bjen me pa një shfaqe edhe kthehet në shpe me një eksperiencë pak më ndryshe. Po, këtë vit çfarë do të ketë në program? Me qenë se deri me datën 23 ishte? Po, apo jo? Po, deri me datën 23 të dielëm pra. Fillon sot, është hapja dhe si fillim kemi performancën ekster, I cila është një performancë e bërë prej Florent Mehmetit dhe Dugaxhin Podrimaj, si kryesor dhe pashto janë përfshirë disa vullnetarë të tjerë. Dhe është pak a shumë me inspirim prej luftës që ka ndodhur pra në Kosovë, edhe është një performancë sidomos për ata që kanë përjetuar luftën, me siguri është shumë prekse. Dhe pas asaj kam e pas pra shkëmbim përjetimesh, përgjatë që kam e pas muzikë prej Agnes Nëkshiqit, Tristanit dhe Alketës. Mirë, sot. Pastaj, pas nesër deri të dielën, çfarë janë aktivitetet të cilat ju shoqërojnë? Pra nesër të ajten, kemi pas Nursery Crimes, me të cilën regjisorja është pra Angie dhe që ka me performu edhe Armen. Për këtë performancë do flasim me mysafir me qenë që kemi të ftuar. Po, kemi me pas një projekcion, konstelacioni vetës quhet. Kemi me pas edhe workshopa prej disa francez që kanë marrë, edhe ata po ashtu kanë me bo një performancë që e ka titullin Bistaki. Dhe ka me pas po ashtu edhe Evolution Dance, një performancë që quhet Vazhdim me bashkim, edhe kjo ka me ndodhë në sheshin Zair Pajazite. Dhe kryesisht performancat kanë me u përsërit 2-3 ditë, deri në fund që ka me qenë edhe mbyllja festivalit me muzikë nga Blerta Kosova. Mirë shumë. Atëherë do të flasim pak me Angie lidhur me performancën, ishte Nursery Crime? Nursery Crimes, po. Mirë, Flutura do na ndihmoj edhe me përktimin këtë rast. Me qenë se është hera e parë që Angie ndodhet në Kosovë, fillimisht na tregon se si u bë puna, si mori vesh për festivalin të cilin organizoni ju, Flutura. So she's wondering how you got to hear of the festival and how you got to the point of coming to Kosovo this year. I'm an in-situ artist in the in-situ artist network, and Florent Mehmeti, I met him in Belgium last year, and we started to talk about the show, and then he invited us over to make this collaboration. Është një rjet I artistëve që quhet in situ edhe është edhe bashkëpunëtori I festivalit, pra është pak a shumë sponsor. Dhe pra Florenti me Angel, Florenti pra themeluesi I festivalit, janë taku në Belgjik dhe kanë diskutu për konceptin dhe idetë dhe pastaj Florenti I ka ftu këto për me realizu performancën. Dhe si filloi pastaj bashkëpunimi si me Armendin, po ashtu edhe me pjesën tjetër të grupit të cilin ju e keni shfrytzuar për të realizuar këtë performancë? How did you end up working together with people such as Armand and the other volunteers? When I was speaking with Florent, then we ask about performers and actors and volunteers, and that is the collaboration that we make with Oda.
to have some actors and to have some performer volunteers and young people to work with us. Po Angie pra kur e ka diskutu me Florentin edhe na ka tregu që kësaj I duhen aktor dhe vullnetar për me realizu performancën dhe mandej të më përfshie dhe mu në gjatë procesit, do më thoni kemi gjetë edhe vullnetar cilët kanë pas dëshirë me performu dhe mandej kanë përfundu të punu me Angie. Mirë shumë. Po, mund të tregur pak më shumë lidhur me performancën Nursery Crime. Megjithëse ne kemi pak aktivitete ku përfshihet, ku ka një miksim mes artistëve, mes vullnetarëve, pastaj ngjarje ku mund përfshihen edhe kalimtar terrasit, po besoj. Na trego pak më shumë për këtë koncept të kësaj performance. Can you tell us more about the concept of nursery crimes and also considering the fact that, especially in Kosovo, it's very rare to have performances where people can actually go and experience, in public areas. Yes. So the idea behind nursery crimes is the stories and the rhymes and the sayings that we learn as young children. Do më thonë, koncepti prapa kësaj performance është do më thonë pralla që na tregojnë kur jemi fëmijë edhe mesazhet e tyre të cilat na nuk I mendojmë kur nuk I kritikojmë pasi që ato janë treguar në një mënyrë shumë të ëmbël, me thonë. So I'm interested in these themes inside, which on the outside seem very innocent, but inside maybe they're a little bit more there's a little bit of indoctrination happening there. Do më thonë, që ato prallat, kur na tregojnë në mënyrë shumë të pafajshme, na tregojnë për me mësu diçka na prej tyre, por në fakt mesazhet e tyre janë disa, në fakt janë të errta, që ato mesazhe që neve na përcjellën gjatë tërë jetës pas fëmijërisë. Si që kemi Kosërkuqen që ka unë. Po. She's talking about the Little Red Riding Hood. Yeah. Yes, so like this. The message, the story is very innocent, but underneath maybe the message is a bit stronger and it's telling us something. And I think we want to explore the fact that when we are young, we are told things and we start to believe these things as every day and they inform how we think in the future. Po pra, edhe po donë me u fokusu shumë në performancë për se çdo pralla që na tregohen në pavedije fillojnë me I apliku për çdo ditë në jetën tonë, pra të përditshme edhe pra ato mund me pas edhe rezultate më të mëdha se sa veç një prallë e pafajshme. Po, ndikojnë në mënyrën se si rritemi pastaj. Po. Mirë, Armen, si ke gjetë veten në këtë performancë? Shumë mirë, fillimisht kemi fillu me engine me I gjetë disa storje shqiptare ose pralla shqiptare ose fjalit shkputuna prej atyne që na kanë thonë prind kur kemi qenë atë vogël se cili populli ka ato të vetat, për shembull të na ekziston babarogat të këta kanë diçka tjetër dhe jemi mundu me I marrë qëto edhe me bashkëpunu me engine që mënyrë me ju tregu publikut ose audiencës që ka me qenë gjatë performancës që qaj mënyrë tritonit fëmijëve nuk është e duhuna. Për shembull nuk I nevojë. Çfarë mënyre ju e bëni këtë shpjegim? Ne kemi gjetë një formë shumë të mirë me ju tregu njerëzve tu kesh, për shembull që kemi edhe ata që ose haje bukën se vjen tetja t'jepin eksion ose diçka, din që si formë kemi gjetë që si shprehje që veç na u kanë thënë neve kur jemi konë të vogël, kështu që me qëto kemi mundu me ju tregu publiku që këto nuk janë të duhuna për me rrit një fëmijë. Si realizohet performanca? Është performancë e lirë? është komunikim mes juve? Bashkëpunim me publikun? Si realizohet? Faktikisht performanca ka me qenë ndame në 3 zona. Unë ka me qenë zonën e parë ku ka me marrë me pjesën disciplinore të publikut duke prita ata në rresht, unë ka me marrë me kontrolën e tyne. Gjithashtu kemi edhe 2 persona tjerë që kanë me qenë zonën e parë. Pastaj në zonën tjetër kanë me qenë disa aktore dhe vullnetarë tjerë cilët kanë me marrë me lojnat edhe me këtë pjesën e tregimit këtyne historive ose kam ju thonë
audiencës gjatë kohës që ata janë të lujtë njëna prej këtyne shprejeve, po me një mënyrë të butë gjithsesi, po ata me kuptu mesazhin që është mbrapa atyne. Po, performanca do t'jetë nesër, po do të përsëritet, apo jo? Po, performanca, do me thonë pra eksperienca brenda qësaj performance që kemi bo, kur nuk me qenë njëtë për se cili njeri. Se cili njeri është paka shumë ka hapësinën me interpretu që është dënë vetë. Pjesë se cilës performancë edhe ti flutur, apo jo? Po, jam në zonën e dytë, ku kam umbajt si panajer me loj... Që ndonë në pjesën e dytë? Në zonën e dytë? Po, në zonën e dytë është pra si panajer, që janë panajire pak ma vjetra, ma klasike, ku njerëzit mujnë me lujt loj, edhe cilat janë, edhe ato janë simbolike dhe mbajnë mesazh, dhe kur fiton lojnë merë pra pare, për mendoj pare të fëmirisë. Falsa, këtë parë. Që të mos vi fëmijë që mendojnë se të dajni parë. Mirë, po besoj se do t'jetë një performancë e bukur dhe e dashur dhe ju do t'arrijnë për çënjat mesazhit të cilin do një përmes kësaj shfaqje. Meqense se është hera parë në Kosovë gjësi të duket Kosova. Njerëzit, mikpritja, gjitha këto. She's wondering how you find Kosovo. Do you find it welcoming? Do you find it nice? Brilliant, really good. People are so friendly. It's a very hospitable place. We love it here. We haven't had a long time to explore, but it's really good. Okay, I hope you will have time to explore. Për ty? Po. Pra i pëlqen shumë Kosova dhe mendojnë që jemi shumë mikpritës. Në mirë. Mirë po që nuk ka pas kohë shumë me eksploru, besoj se gjatë dhe vazhdim do të keni kohë dhe e shëtit një pak engjën, në tregush aty dhe par vendit bukur e filmi. Mirë, është edicioni të tretë flutura i këti festivali, po besoj që është i hapur për publikun, apo jo? Të gjitha ata të cilët duan t'ju ndjekin, ku janë vendet, ku i mban një aktivitetet? Nuk mund... Festivali Hapu është i hapur paka shumë në krejt qytetin. Nuk e kemi një lokacion kryesor. Nështë ta kisha me thonë që është Teatri Oda, masi që aty e ka edhe bazën, për shembull vullnetarët e kanë që aty bojnë provat e krejt. Po performancat janë 8 lokacionet ndryshme, në cilat kanë me umbajt performancat. Për shembull, muzika kam uqu në Teatrin Oda, pra të nata hapse edhe mbyllse. Mandej kam e pas performanca në bibliotekën kombëtare, mandej të njëna të kafenet, të apartamente, kam e qenë pra dhe performanca Nursery Crimes, parkon Lagje në Ulpiana kam e pas, performancë kam e pas të Sheshizar Parazite, pra mundën edhe me pa në për Facebook edhe në Instagram, kemi publiku edhe programin për njerëz të orientu. Mirë, për me organizu aktivitete, festivale, normal që nuk mungon dëshira dhe vullneti, shpesher ka të lashe të cilat ta përcjellin, sidomos ato financiare në shumicën e rasteve. Si ja keni dalë jo këtë vit? Po, unë nuk jo ma shumë faktikisht në financa, kështë që nuk kisha mujtë nështë ta me të regu që ashtë mirë sa Florente. Ma shumë me të pjesën artistike. Po, ma shumë me pjesën artistike. Florente është marrë ma shumë pra me teknikat për me realizu për me festivalin. Edhe, po kemi pas support, muj me thonë të mirë, edhe ose të mjaftushëm për me realizu krejt të performanca, cilat nuk bën me hu. Për ty Armend, ka qenë hera parë që performon me një themi me një grup të tillë edhe një performancë të tillë? Faktikisht është viti i dytë që jam pjesë e Hapus dhe vitin e kaluar kam qenë pjesë e një performance me Agnes Nokshë që ka bërë regjin, kemi qenë 5 aktor edhe kemi qenë pjesë e festivalit. Të gjithashtu kemi qenë edhe në Marseille, në Francë, vitin e kaluar me të njëjtën performancë dhe atje kemi realizuar. Domethënë Hapu është pjesë e çatij rrjetit in situ që ka Selin në Marseille, edhe atje kemi zhvillu domethënë performancën tonë. Mëse që edhe atje ka zhvillu interesim të njëjtë, si në Kosovë? Shumë. Vitin e kaluar kemi pas performancën në Shesh, edhe të pjesa të katedrale aty në Kalim, po edhe atje ka zhuti për kurreshtje se u bë jashtë, edhe njerëz kanë pas qaf marrë dhe me pa se çka po bojnë.
Mirë, edhe një pyetje për Engjin. Engji, si pritën këto performanca në vendin ku jetoni ju dhe sa arrini që përmes këtyre performancave të përshoni atë mesazhin që ju doni? How are performances in public areas received in Scotland from where you are, and Sa arrini të përshoni mesazhin? how well do you manage to get your message across? Well, we've been working in Scotland for 25 years with this type of performance. Që 25 vjet punon me kësi lloj performanca. And we always make our work funny, humorous and easy for people to understand. Preferon me bo performancat e saj qesharake edhe pak më të lehta me u kuptu njerëzit më lehtë. So we don't like to make the message too obvious. So we were always making it fun, and then the audience enjoy the experience, but maybe they also think a little bit about these things. Provon me bo qatë humorin, po qaj humor, dhe më thonë, publiku me shiju shumë, me u knaq qatë performances, po mandej mas performances me mujt me mendu qka ka ndodhë dhe nështë edhe me mendu pak ma kritikisht. Mirë, nëse nuk keni diçka tjetër me shtu sa i përket festivalit, unë ju falenderoj shumë për kohën që ofruat për ne dhe për shikuesit e programit të mëngjesit dhe uroj që gjithçka të shkojë ashtu siç ju e keni planifikuar dhe I hope you will have a good time here. Thank you. Falenderit shumë që na keni thirrur. Edhe ftojmë publikun që gjithçysh me qenë ato dhe mund me gjetë programin që ta flutra në rrjetet sociale. Kështu që i presim njerëz të marrë. Ku filloni sot tutra dhe njerë? Sot fillojmë tek Biblioteka Kombëtare dhe Universitare e Kosovës. Në orën? Pra, në orën 7:30. Mirë, atëherë të gjithë ju që doni të jeni pjesë në hapjen e këtij festivali, në orën 7:30 tek Biblioteka Kombëtare dhe Universitare e vendit tonë. Faleminderit edhe një herë gjithë mirat. Faleminderit. Miq të dashur, pra këtu përfundojmë bisedën me mysafirët e ftuar.